Faleminderit, Viktor, por si një besimtare e pagëzume, ditëlindja ime është me 13 prill, ditën që jam pagëzu, ditën e Shën Martinit, kështu që pavarësisht që sot është dita e lindjes si qënje njërzore, por dita e lindjes time si besimtare dhe si shërbëtore e Zotit është 13 prilli, kështu që prap jemi brënda javës dhe dua të falenderoj në rast të parë mikpritjen fantastike që më bëri Tila, mikja ime, bashkë me Sabajetin, me Djemt dhe me vajzat e Laçit, që me Det Ndrecën, ku është Deda, me çunat e mamurasit që dolën dhe na krijuan një atmosferë të jashtëzakonshme, për të vazhduar pasaj kur u bashkuam me doktor Xhovalinin, që vinë nga Mirdita jonë, e jashtë zakonshme, që asë një herë nuk e kalon vetëm LSI në gjithë historinë e saj, e për të bashkuar me Djemë dhe vajzat e Shënkollit, e për të ardhur dhe për të marrë surprizën e mrekullueshme, urimin e të rinjve dhe trejave të qytetit Lezhës. Ditë më të bukur se ç'mund të ishte kjo e sotshmja, edhe me skenarista kishim bërë, do të ishte e pamundur, por me gjithatë bukuria e gjithë ditëve tona që do të vinë, do të jetë mbas 25 prillit, kur gjithë ne së bashku do t'i drejtohemi kutitëve të votimit, jo për t'i thonë në Ramosik, po për të kthyer Djemë dhe vajzat tona që kanë ikur nga Shqipëria, sepse duan të jetojnë të lumtur në qytetet e tyre, në vendin e tyre, për të kthyer Djemë dhe vajzat e shqiptarëve, sepse ju është hequr e drejta e punësimit, sepse bizneset mbyllen, taksat rriten, çmimet e energjisë elektrike rriten çdo ditë dhe më shumë. Taksat për bizneset shqiptare rriten çdo ditë dhe më shumë. Kërcënohen familjet me rindërtimin dhe seleksionohen sipas bindjeve politike. Prandaj 25 prilli nuk do t'i thot Ramësik, po do t'i thot fenomenit të diskriminimit të shqiptarëve ikë dhe të largohet një herë për gjithmonë dhe për t'i thënë me 25 prill tranzicionit fund gjithmonë në historinë dhe në jetën e shqiptarëve, sepse me 25 prill vota juaj për numrin 6, që është lëvizja socialiste për integrim, për LSI-n, do të jetë vot për fëmijët, për trinj, për trejat, për të ardhmen e Shqipërisë, sepse duke votuar LSI-n ne kemi votuar për të ardhmen europiane të trinjve dhe trejave shqiptar. Po lëviz në gjithë Shqipërinë, shtëpi në shtëpi, fshat në fshat, dhe çdo ditë në më shumë, mendoja që njerëzit do të ishin indiferent ndaj politikës, ashtu si që kanë qënë në 30 vitet e tranzicionit. Por në fakt nuk janë indiferent, për kundrazi, janë nervoz, kanë inat me politikën, sepse ajo që ndjenë çdo ditë është padrejtësia që ndodhë me ta. Isha para disa ditësh në disa familje në fshatrat e Lushnjës, dhe më thanë, si mund votoj unë për sëri thari lindjen? Kam votuar gjithë jetën Partinë Socialiste. Jo vetëm që nuk më dha mundësin për të punësuar. Jo vetëm që nuk më garantoj shqitjen e produktit. Jo vetëm që mbritit çmimet e pesticideve. Por më futi dhe më burë për një faturë energjie me 10.000 lek të vjetra të papaguara. E si mund votoj unë atë, kur para 8 viteve tha, do të falim energjinë elektrike. Jo vetëm që nuk e fali, por rishtoj çmimin e energjisë elektrike. Ne e dim se çfarë ndodh këtu në Lezhë me faturat e kripurat e energjisë elektrike, jo vetëm për bizneset, por dhe për familjet e Lezhës, të cilat nuk kanë mundësinë e punësimit, nuk kanë mundësinë e ushqyerjes fëmijëve tyre dhe jo më të paguajnë faturat afrofet energjisë elektrike. Prandaj angazhohemi që të gjithë, jo vetëm për të bërë fjalë për amnistinë fiskale të energjisë elektrike, po për të falur çdo abuzim që është bërë me faturat e energjisë elektrike për familjet e Lezhës dhe gjithë Shqipërisë. Për familjet e rindërtimit të cilat presin me padurim rindërtimin e shtëpive tyre. Jo vetëm të që do ta çojmë deri në fund rindërtimin dhe për të pasur shtëpi dinjitoze. Dhe jo selektim për sa i përket flamujve politik, po për çdo familje që ka humbur shtëpinë dhe për çdo familje që jeton dhe vazhdon të jetojë sot në çadër. Nuk do të ndalemi asnjëherë për të ndihmuar dhe për t'i dhënë dorën çdo familje, për t'i dhënë dorën njëri tjetrit, çdo qytetari shqiptar,
sepse në fund fundit të gjithë jemi të barabartë, si për para Zotit, ashtu edhe për para ligjit. Unë sot, gjithmonë e them dhe ndjej, jo vetëm kënaqësi, por e ndjej emocion për çdo takim që bëj në Lezh, sepse emocionet dhe entuziazmi që karakterizon qytetin e Lezhës është një moment dhe një motivim i jashtëzakonshëm. Kemi diskutuar gjithmonë që Shqipëria ka mundësi pafund për zhvillimin e ekonomisë, për zhvillimin e turizmit, për zhvillimin e arsimit dhe për shumë e shumë gjërat tjera të cilat janë domosdoshme. Ajo që mendojmë ne dhe që është sot më e rëndësishme se kur, është kthimi i trimve dhe trejave në Shqipëri. Sepse sot betejë jon nuk është thjesht betejë flamujsh politik. Sot betejë jon është më e madhe, është për shpasur shqiptarët në Shqipëri që të punojnë me pagat mirë paguara, për të pasur arsim cilësor, për të pasur shërbim shëndetësor cilësor dhe mbi gjitha për të qënë qytetar europian dinjitos në qytetin e tyre. Zoti